Më doli regjia tek Megi Pojani se normalisht ish ikin minutat. Kanë qenë në motrat apo jo? Motrat e Megit, mbaj mend që bërtisnin shumë kur erdhi momenti i pikëve, domethënë. Po. Edhe Megi që i thoshte mbylleni qepeni. Por që e sigurt që, okay, thot ka patur dhe një surprizë nga Endrit Çekiçi, këtë nuk e dija, ju lutem më ndihmoni me këtë. Jonida, nëse ke info. Po, info kam, si bëra dhe foto. Okej, okay, lutem, vazhdo atër. Në fakt, nuk nga të smova shumë Megin, nga kush po i vinte buqeta, nuk kishte një pusull, por ishte një moment shumë i bukur në backstage, me thënë të drejtën, edhe mua më pëlqeu. Nuk ishte pusull, por portalet me njerë thonë që është surprizë e futbolistit, apo ja? Tani, kështu po flitet, Megi nuk tha asgjë, thjesht po shijon të këtë buqet shumë të bukur që i erdi dhe ishte vërtet një surprizë shumë e veçantë. E qartë, se kush ja ka dërguar e di Megi do të thuash. Surprizë e veçantë, e themi, sepse buqetat në showbiz janë një surprizë e zakonshme. Janë po që... zemër, po ajo ishte gigante, tek fotoja nuk duket fare, më besa. Ishte shumë e madhe. Zinte, thuaj se gjysmën e tryezës ku vendos kur e sollën. Okej, pas ka bërë buje, sigurt, e sigurt.